momentin se fol për dy persona. Mm-hmm. Ma mirë është kur është edhe vetë i dyti në fami, me diskutu një tim, se kështët po duke të këmë e fol, dhe atë e duke të këmë e fol më rapa shpinës. Qabo, kjo e tjetë e krejt, po këta të madin tipin që përbol me e kam punën këtë sa ne. Po, vallau, po përbolja jote, se e keni kuptu krejt, në momentin se e rëshitu në trumë gjëmë, nuk një kur gjohë e e a pas keni së të ka dole të fërë për mu. Falci, krejt, do sa një ki falc e këtu. Tu e ki papin me Titaniket. Ti ki papin me qëfar plon e keni të këtë qmi, po mu nuk mi shetë të sa një, e shumë nga bim. Ka di politikën tënë, po mu nuk mi shetë të sani, e shumë nga bim. Të qërë bëjtë më ngërmato, në ajde, ajde, ajde. Ko me qiftin tënë, që mu me galu të njojë, me shtin të njojë, kuklave të si kukë. Ty shtik, ty shtik, për kukëll, ty bëjtë njojë kuklave. Ty më ty lujësi me grotë qia, me ty lujësi me teze, më thonë. Ty shosi kruje keqe, po jo me selim, po ofendime për mi ofendime. Ty i ka që më brasë për mi. Edhe vlerësime për koeficient inteligencës. Vlerësime të tua janë, teze, ola, kukla, me ty lujë lastek. Me ty lujë lastek. A më unë e veç me ofendu nuk ofendaj, edhe që pjesë ma vlerësëm të publiko. Shnet, po qëtë porte, tutna, tutna. Po normal, se mu zanë posë nga vimë. Se ty të fshisi marimong, a përshë një marimong jashtë, ty të fshisi marimong. O, ti zotri, oj shipe, ku të tjas e mqil gojë më së mështime dalë jashtë vetit. Ty të shoh, ti esh një marimong se me kur du me përdu. Unë që si lorë, ty që ma tjetë. Ty si marimong. Se ti besha ta lorë, datë me lorë, datë mire. Shë dhe qatë të lorë, tjetër je marë me lorë. Ti rekonoj që që e ula, se ke piqa i rusit me lorë. Po fanë se jemi prej, familje dashni. Se veshë ka të lorë, da po me mprek se të ti dërgosh për botë ty. Vesh pa, këto fjallë kush më shku me shtin të shpia jote, jo më të si me zyshë dhe mu në këm gjunë, mu në këm gjunë pluë në aspat, mu pluë në këm gjunë aspat. Ke kitë prusat, është mirë mi kërku profes falje, tani, mu më është edhe më shpa kërku, dhe mas një baba dënën edhe baba preashtan. Marra në pashë, për është mi kërku njerit e duar, jo njerit gabung. Regjia, nominim drejt për drejt është orba. O, në emër një pësveshje. Së të ka të në emër një falivjet baba në një cmaj hunë, një cmaj lovë. Banor, po më dëgjane? Po. E po am klipin, se qka ka ndodhë dje gjatë mas ditës? A bën tute? Po du mendimin e të gjithë banorve, duke përjashtu arbën edhe profën, po ju lo për fund, po nisim prej Lorentit. Qështu do këtë debati dhe si pas te kush pati drejt? Normal që orba pati drejt, se sa ke orba shtret atje, ke flejton, prufa po? Bëjke laf me Katerinë dhe bëjke laf me Zotë Vogël. Momentin se u përmen emri orbës, unë e reaguva pëse me fulla shëtë më shëft, ose më shëft, mas shpinë u do ke. Qa ta ke problemi që reaguva, se dy ftyrësin ose mashtrimet, së di që më në më buktë ose kejtë kamira. Kush ka bo dy ftyrësi si pas teja? Prufa, normal. Pse? Se kur ke përbol orbës të ke qera fjoll, kur ke mëra pa orbës të ke qera fjoll për shata. A je i sigur të rrenë që ka full për orbën? Po, po. Je i sigur të? Po. Qka ka thonë? Me Katrinën këtë bollaf edhe aja përmendi që ka orbën Katrinës, Katrina tha musë po më interesën kjo tim. Katerina, a është e vërtet kjo? Ka qenë unë profesorin e kam thirë, se ka qenë jashtë shtëpi cigare, e kam thirë dhe i kam kërku e të më sqaron të diqka se më kalën një pytje, po? E, kur me u zgjedhë zvendës baba i dytë. Edhe ja kam thënë kjo pytje që më bëri, më ka vënë të dyshoj që e më duke shlojtarë, se mu më kanë arë dhe personat të tjerë, dhe më kanë thënë që ti je si ushtari profesorit, po se kam djerë, kurse kjo pytje që më bëre më duke shtu, dhe po i kërkonja mendim profesorit ose e shpjegim. Në këtë diskutim që a i për më shpjegonte, më përmendi Arbën. Dhe kjo gjë nuk më pëlqeu fare, se më tha ajde Arba për ty ka thënë kështu, unë i thash nuk më intereson fare se që ka thënë Arba për mu, du të marrë këtë shpjegimin këtu kaq. Se unë të kam ndjerë shumë afer. Edhe me këtë pytjen që ma bëre, duaj që të ma shpjegosh, se po më dukesh si kur kam qënë një ushtari oti ose më kem bajt ashtu. Në momentin që përdori Arbën, që më përmendi Arbën, unë i thash nuk dua dati fare se çka ka thënë Arba. Lorenti ishte duke shtu bukën. Do me thonë, Katerina, profa e ka përmend Arbën të te? Po, e ka përmend Arbën. Çka e ka përmend?
Arba ka thënë diçka për ty kur ishe jashtë, më ka thënë diçka kështu, po unë kam dalu si muhabet. Arba ka qenë duke fjet aty, kurse Lorenti ka qenë duke shtrubuken a diçka, në këtë moment ka ndyry Lorenti pse jeni duke folë për Arben. Kush ka qenë tjetër i përfshim? Pastaj unë këtu e kam stop si muhabet, nuk kam folë më fare, edhe profesori ma ka kërku si mendim, edhe kjo nuk më pëlqeu, se edhe unë kam qenë në diskutime me njerëz të tjerë këtu, që nuk ka lidhje me qenë profesori, dhe ai s'ka ndryrë edhe mua nuk më ka ngel atri. Këtë e mora sikur i kishte ngel atri. Po, është ka marrë ofendu se s'ka pas kur gjë sekret, banor, të jo, në regull, në regull, po ti mua ma kërkove si mendim, ti mua ma kërkove si mendim, ose si mbrojtje, që unë s'ta kam kërku edhe atri s'më ka ngel. Katerina, a ka... Me të e pashë sikur të ngel atri. Katerina, a ka ofenduar bën profesorit e te? Nuk e, jo, ai e tha që Arba ka thënë diçka për mua. Kur ka ardhur Arba, unë s'kam qenë aty. Ajo ka thënë ka shprehur një mendim për mua dhe unë Arba prezant duke qenë Katarina. Okej, okay, rregull. Po. Ne kanë zonë ne kanë prezant. Po të mos profesor, nuk e ofendoj. Bënë për një anë, një anë. Bënë një anë kështu tamam, vetë vetë jam më hap fjalë çdo 2-3 minuta o burr. Mos më hap fjalë. Orba sa çan. Vetë vërtet e ka thënë. Këtu është Arba. Deri në ditën që dal. Po ditën deri Arba, të lutem, ki kujdes fjalorën. Arba, të lutem. Më çtash, bash, tash u kujdes për fjalën sa nuk thash. Thash ku ku nonën, dhe më thë nonën tam jam të e përmen ku ku nonën se më janë ngri njërvat. So kam minuat të në kunë për me rajt Adisa. Unë e më këtojnë të më. Arba, jemi të mundu me së qarru se qka ka ndodhë. Lutem kujdes fjalorën. Kalojmë të personit tjetër, Avnet, cilat janë komentet të tua mbi këtë debat. Edhe si paseje, kush ka qenë të drejt? Unë mendoj se o konë një mos marveshje mes të dyve. Po? Njoni e ka morë ndryshi, tjetëri ndryshi edhe ato ka fillu e debati mes tyre. Kush ka pas drejt si paseje? Kurse... Qa po ta mërmanja aty? Po me qenë se edhe baba i kërkoj, me i kërku falio, mendoj se drejt ka pas profesori. Okay, se fjale e babes është mbi të gjitha. Po, kalojmë të keni. Si e po ati këtë debat keni? Unë sështë isha i përfshirë me thënë drejten, përsa i përke këtë në fjalve i vogël ose këshu, me ndoj që janë fjalë që edhe ne mund t'i themi një ditë. Po. Por përsa i përket asaj që i tha që tjetër kush person do meret me ty, ky far presioni mu nuk më pëlqeu dhe nuk mendoj që këtu do të marrim asgjë personale me njëri tjetrin, se fund janë jemi në lojë këtu. Mund kemi për plasin loj pasi gjopë personalis duhet merit asiherë, edhe kaq. Okej, kush pati faj kene? Edhe unë i bashkojmë mendimin të Avnis, dërsa baba i ka thonë në kërku falje, normal që profesori ka drejtë, si diskutohet falje më betë. Mire, lojmë babë një harë, juve po ju pësë. Unë personalisht them që ka drejtë profesori, sepse rriti qëtësin e vetë, debatoj si që duhet, asë eskalen në ullërima, asë në ofendime, asë i gjopë. Okej, okay, kalojmë të juve? Juve? Mendoj se plotësisht ka drejt profesori. Arba duhet shofi pak edhe diferencën e moshës që ka me profesorin, edhe besoj përderi sa thash parë që është në moshën e babit tim, dhe më thënë nuk besoj se Arba mund cilët apo të përdorit njëjtin fjalor me babin, apo të njëjtin kërcnim, të lutëm se po flasë. Mësë ma përzini këtë tema, se unë jam bi Arba, edhe unë e flasë dhe të tonë e për babëta, mësë ma përzini këtë tema. Përderi sa është në të njëjtin mosh, në dikush me të me babën. Arba se duhet jetë pak më kujdeshme edhe në sjellje edhe në presionin që i ka bërë që dikush tjetër merret me ty jashtë, se duket sikur po jep një mesaj jashtë që kur të dali këtë merit dikush me të. Okej. Po, besoj se ka drejt profesori, absolut. Juve atë ka duke si kërcnim? Po. Të është duke si kërcnim, okej. Ishte kërcnim i pastër. Mirë, vazhdojmë. Albiona? Ardi, sa në thashe dhe ma herët, mu ma mërmenja që këtu debate kena me pas krejt, po vishdo të meru i qëtësin se cële prej neve. Mos me kaluna si ofendime ose në kërcnime ose e shka do koftë, e tashtë... Kush ka pas drejtë si paseja? Po, ma si profesori diti me rujqecine vetë edhe nuk kalojnë ofendime, normal që ka pas drejtë profesori, se me të ofendu di kush edhe mos me reagu heq edhe ajo nuk është e letë. Okej. Okay. Pupa? Në fakt, Pupa nuk kam qenë prezent të debatit. Nuk e qenë prezent? Të debatit djeshëm, po... A ke pa klipin? Me qa pashtë e klipit dhe më thënë, ne duhet të ruajmë qëtësin, të mos dalim nga vetja, nuk mendoj dhe më thënë të arrindejnë atë pikë që të kemi në një gjë personale me njëri tjetrin,
gjithçka të mbetet këtu në këtë shtëpi dhe të mos dalë asgjë nga jashtë. Pra, ti mendon që të drejtë ka pas? Normal se ndoshta edhe unë nesër nëse do të fyë arben edhe apo ndonjë banor tjetër, normal që okay. Edhe na ka mbetë kastriote. Ardiza, unë nëse më kujtohet mirë, unë ku morrë kafuni, sa pa ta çupi gjumit, ndoket, ula aty me hangër bok, edhe t'u ndëgju, nuk jam përfshi se kjo nuk as profi, po as Orba nuk ka nevoj për avokat, kështu që nuk moj me dhonë mendimin se nuk e kum ndëgju pi fillimit, nuk e di ku shon fajtor ma shumë se tjetëri. A e ke po kipin, kastriot? Në aset djeni atë i boni ka bima Arba që folja shumë, o kastriot. O, jam të dhonë mendimin të mblo, vish pa. O, jam të folja realisht, ka për mene të folja shumë. O, jam të folja realisht, po ty dok nësa hajrë fek për nej, se sot të ma një fart për mendimin të ndë, e din ti. Mendimi jam unë kaq, besoj që janë kondyre dy karakteret jo të përballueshme, kjo është pak e ko karakterin të egër,